Kandidati i Partisë Socialiste në Bashkinë e Durrësit, Vanjush Dako, është takuar këtë herë me banorët e fshatit Arapaj të zonës së Rashbullit. Gjatë bashkëbisedimit me banorët e Arapajt, Dako ka vënë theksin tek filozofia e punës së tij, që nuk i diferencon qytetarët në të majtë të djathtë, por i konsideron ata të barabartë që meritojnë të gjitha shërbimet e bashkisë. Kandidati socialist ka shpjeguar gjithashtu për bashkëbiseduesit edhe projektet që do të realizojnë në fshatin Arapaj, sikurse janë ndërtimi i disa rrugëve dhe shkollës, e mbi të gjitha zgjidhja një herë mirë e problemit të furnizimit me ujë të pishëm të banorëve të Arapajt. Një komunë që prej 20 vitesh drejtohet nga e djatha dhe ju vetë këtu jeni dëshmimtar të një situate të një infrastrukture shumë të rënduar. Një nga dalimet që kanë bërë në këtë komunë ka qenë gjithmonë problemi që kush është i majt mos t'i japim shërbime, kush është i djath t'i japim shërbime. Unë mendoj që kjo kohë ka përfunduar, kjo është një kohë që i përket të shkuarës, sepse për ne qytetarët janë të gjithë një lloj, qytetarët janë të gjithë të barabartë, si të majt dhe djath, si nga veriu dhe nga jugu, si trinj dhe të vjetër, si gra dhe burra. Dhe për këtë arsye, për ne duhet marrin të gjitha shërbimet që meritojnë nga bashkia që e ka për detyrë që t'i kryej shërbime. Këtu në këtë ambient ku jemi duke bërë këtë aktivitet, ju premtoj që fshati juaj do të përfitues edhe një projekti shumë të madh për ndërtimin e 12 shkollave të reja në territorin e bashkisë Durrësit dhe besoj që kjo shkollë e meriton ky komunitet të ketë një shkollë të re, një shkollë të një cilësie shumë të lartë, e cila do t'i shërbejë të gjithë nxënësve të kësaj zonës dhe do të rrisë standardin e mësimdhënies në këtë shkollë. Ndërkohë, kandidati socialist Vanjush Dako ka zhvilluar një takim edhe në një prej bizneseve të mëdha fason që operon në qytetin bregdetar. Në bashkëbisedim me gratë dhe vajzat e punësuara në këtë biznes, Dako ka deklaruar se mandati që do të nisë pas zgjedhjeve të 21 qershorit, do të jetë mandati që do të ketë në fokus njerëzit dhe shtresat në nevojë. Ai ka shtuar se me ngritjen e qendrave sociale, shtimin e të ardhurave për këto qendra, krijimin e shërbimeve lehtësuese ndaj personave që do të vijnë në këto qendra, ne ofrojmë shërbimin e duhur shtresave në nevojë. Dako ka shtuar gjithashtu se familjet në nevojë do të përfitojnë rritje me 3 fish të fondit në mbështetje të tyre.